Dhe gjithë ky presion mbi këto qeveri ndodh në të njëjtën kohë në të cilën situata në Evropë është edhe një çikë rënduar për shkak të situatës që ka ndodhur në Ukrainë. Dhe problemi sigurisë nga një më përpara nëse çdo qeveri politike më përpara në Evropë ka qenë më tepër te pjesa e ekonomisë, pra e fokusuar tek ekonomia, po themi ne do kemi më pak taksa etj etj, pra ato çështje që ishin tema më tepër të prekshme për xhepin, edhe sot ka kaluar problemi sigurisë në Evropë ka kaluar në pran primar. Dhe duke qenë se problemi sigurisë ka kaluar në pran primar dhe lëvizjet që ka bërë qeveria britanike, e cila ka edhe një komunitet goxha të madh emigrantësh dhe muslimanësh brenda Britanisë, ka bërë ato lëvizje të saj, të cilat mendon në drejtim të qetësimit të gjakrave dhe të krijimit të një stabiliteti dhe një sigurie. Domethënë dhe në kuadër të kësaj dhe Cameron bëri lëvizjen e parë drejtim të lindjes mesme, vizitat që ka bërë në lindjen e mesme për shkak të konfliktit. Dhe pastaj shkon në zonën e dytë që është prapë nxehtë, që është Ballkani, në të cilin siç u përforma përpara dhe që është thënë shumë analist, Putini do që të krijojë konfliktin në këtë zonë. Pra, si ministër i jashtëm ai ka do ecë në këtë drejtim, pra të uljes së gjakrave, të krijimit të stabilitetit dhe ofrimit të garancive apo të sigurive për palët e përfshira në konflikt. Nuk është rasti për shkakun që ai aty vajti dhe takoi trupat e misionit ushtarak dhe nuk është rasti dhe tek një diçka që bënte përshtypje tek fjalia e fundit është atje që ajo Kosova do ketë gjithmonë për krajën tonë për sa kohë që ata do punojnë drejt sigurisë dhe suksesit. Që do të thotë që në kupton edhe një farë kërkesë nga ana e qeverisë britanike që okay, unë jam këtu dhe të ofroj garanci dhe siguri